Jam bashkë me Lorin dhe Violetën, më në fund Lorin e zoom kështu, se Violet nuk unal ka pa. Apo ma besoni? Hajt. Qa po hakshët të... Hajtë, nejse, tash mirë, ka njës bu përmisu. Pse je ka që pa vëmendshme ndërume? Jo, është e vërtet që s'jam e vëmendshme. Kjo është e vëmendshme të sa ju nalit njerëzve mi u full. Unë jam shumë e vëmendshme, i respektoj sepse më respektojnë gjithë të vite një shumë njerëz butrin. Do më thënë gjithë të vite karrierë, përvoj, ne njihemi me shumë njerëz edhe është respekt kur ti ndalesh i flet, paktën në moshës që janë edhe më... Na me Violetën të pretshëm çto, kur po vjen. Ndjes. Tregom ne... Falem. Falim ajo. Po gjithë. Okej, shumë mirë po dokni pse një vesh zë dy atë. Falem dhe pse na kujqike, jena motra, jena shoqe. Rastësi, po ndoshta e kena intuita, e kena ndjerë që do vishet unë, që do vishet Violeta dhe kjo që do vishet Mon. Jo vallaj. Jo se unë minutë fundit vendosa për këtë fustan, kisha 2 opcione, që... Unë kam kështu, i qesha në të cezë dhe të në matë që nina mas rehati, që mi që kam... Adi mu duk ma top, të une për veti për flasë. Tregom në që sa vite njeni shkurt e fejzën edhe a ju lidhë diçka dhe familjarisht apo vetëm kolegialitet? Jo, nuk na lidh kur gjo, po vetë përvoja e shumë vjeqari që njemi, ndështë a i mundet edhe me të lidhë, më po familjarisht diçka. E respektojmë shumë, sinqerisht, shkurtën edhe familjen e saj. Shkurtën e një ka 30 vite, ndoshta, me koncerte jashtë shtetit kur ishim atër. Shumë gruezoja, shumë grue mirë, edhe i thash edhe Lorit ka ardhëm, faleminderit që asë një gëzim familjar që ka pas nuk na ka ndo. Kam shumë vite, nuk më kujtojtë saktësisht sa. Gjithmonë ka respektu jashtë mase edhe unë e shmoj shumë. Si që ta dhe Reta, neve jemi gjithmonë pjesë e familjes të shkurtës, kështu që faleminderit, uroj që të ketë gëzime gjithmonë, edhe uroj që t'i trashëgohet vajzat, të ketë jetë lumtur edhe gjithë mirat në jetë. Kështu në përdas ma shpesh po takohemi, po për shembull në dasmën e Lorit, kur kena me shku? E tham dhe pak më parë. Violetën. Okej, më falë, ta tregoj. Qëre unë nuk i përzina Lorit, unë e di që nuk i përzina edhe... Unë e di që është shumë mirë, e di që është shumë e përmbushun. Unë po të pësë kur kena me shku në dasëm Lorit. Nuk i kena diskutu, nuk ka po të qa me bërë. Aq dasma kemi bërë neve butrin, sa llogaritë të bëjë ndasëm, tani e di çfarë bëhet. Unë duhet të ftoj gjithë Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Preshevë, Maltëzi, diaspor, ku ti çaj, ku ta bëj atë dasëm? Po 3 ditë është angazhim i madh dhe shumë shpenzim i madh. Kështu që ne pelojmë kështu. Jo, që të shpelojmë Lori. Mas pari po shkojmë dasëm në Trintit, mas andi po këqyrim. Po i marrë tu të krejtë për vete? Po kjo është ideja. Kjo është ideja që mi martu krejt dhe për vetëm me net beqare. Jo beqare, po mos me vodazë. Do me thënë, qenë ka në lidhje. Sa shumë kërkon ti, o Zot, ti kërkon shumë gjëra për Zotin. Ti kërkon aq shumë gjëra, gjërat e mira nuk tregohen butrin, mbajnë për vete. Po zbulohen, po pse jo, zbuloje zemra. Do të angazhohem, faleminderit shumë. Kënaqësi sinqerisht. Urojmë të të shkojë emisioni ashtu siç edhe vetë i mirë si drita, ne të kemi shumë shok të shpirtit edhe dum fort. Dhe të përgëzoj për gjithë shka që bën. Je shumë punëtar. Suksese, mos harroni na thini dasëm.